Pas ditën e së premtes, Këshilli Bashkiak Durrës ka zhvilluar mbledhjen e tij të radhës. Pas konstituimit, në datën 2 gusht të këtij viti, kjo është hera e tretë që mbledhet Këshilli dal nga zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Në rendin e ditës ishin përcaktuar 9 pika, nga të cilat e para dhe e katërta kanë ndikuar në atmosferën e mbledhjes. E para kishte të bënte me shkarkimin e sekretarit Armand Tragaj dhe emërimin në këtë detyrë të Dorina Miljas. Ndërsa në pikën e katërt, kërkohej miratimi një fondi për rekonstruksionin e godinës së bashkisë Durrës. Konkretisht në të përcaktoi. Për miratimin e përdorimit të fondit prej 117.736.220 lekë të kursyera nga procedurat e prokurimit për vitin 2019. Në fillim të mbledhjes, kryetari i grupit të Partisë Socialiste, Arben Isaku, ka kërkuar rishikimin e kësaj pike. Ka qenë kryetari e Komisionit të Buxhetit, Financës dhe Taksave e Tarifave, Pamela Bardhaj, që ka sqaruar arsyet pse pika 4 duhet hequr nga rendi i ditës. Mbas mbledhjes kur realizuar nga Komisioni i Buxhetit të Financës dhe Taksave e Tarifave, u shqyrtuan 4 pika që ne kishim të parë në rendin e ditës dhe nga pika 4 u pa më dhënë që ne kishim rendin e ditës në pika nr. 3 për rekonstruksionin e godinës së bashkisë Verjes dhe pajisje automobili në vlerë 50 milionë lekë. Kjo për arsye pasi gjatë mbledhjes së komisionit nuk u prezantuar një përvojë preventiv me vlerat e kostove të caktuara në lidhje me këshum. Prandaj ne si komision propozojmë që kjo si pikë të rishqyrtohet në një mbledhje të arshme, ndoshta edhe jashtë rrade, por duke pasur gjithë dokumentacionin në rregull. Kryetari i Këshillit të Qarkut, Alfred Mullaraj, referuar rekonstruksionit të ndërtesës së bashkisë, është prehur se misioni ynë është i shërbim qytetarëve, jo të keq informojmë. Do më shkasa në ndjede ka duar, ku këtu insistua nga kryetari bashkisë që duhet ka lojën sa pika, me të ndrejtë të bërishë nga të për rekonstruksionit të kopshë dhe të qertëve, unë nga se dhe si një qytetarë në tjetër që unë tjetë të alimë bërë. Në të jam i vjetri, dhe thashtë në mërzida dhe me këtë grupit një shqyrtarit, dhe të kaloni pa të kishë, po kur pashtë e tacionet, për s'kishe një dhe farë, asë me kopshë, asë me shqerta. Ky është një keq informim, që nuk është normal, pra shtuje se ne unë basin me shumërim e një tjetri, dhe dyta ne kemi mision të, misioni onë është shqyrtim qytetarë, po të kemi këto keq informime, dhe nuk po të shqyrtim qytetarë. Dhe dyta, ky fond, gjysma e fondit, është për rekonstruksionin e bashkisë. Ne dimë tu që ka në Durrësi, nga tërmeti fondit kanë pasur goditjen më të madhe me fjalë. Dimë që edhe kryeministri u kthye nga një udhëtim dhe ikën në Amerikë, ka qenë presidenti. Kanë ardhur gjithë deputetë nga vendet e bashkive dhe janë me qindra qytetarë që vinë te bashkia, vinë te qarku, vinë tek prefektura. Kërkoj që për shpite tyre të kemi një... kemë një gjithë që kështë para tërmeve. Me dim që ka do mi fond të 10 milion le, nuk me ndoj që është i mjaftusho, dhe nuk me ndoj që është momenti që i fond ka që konsiderushën, ka dhe për rekonstruksionin e bashkisë. Jam dhe akord që mund kaloj, por të kaloj budgjet e vitit 2020, dhe këj fond, gjysë më të pakna, pjesa tjetër ndoshra nuk duhet të kalojnë, duhet të kalojnë në për qendrët, kopshet, për të moshuarit, për rininë, ose për një rrugë që mund të bëjë. Tu si kjo që bashki që ka të sa vite që është konsultuar, ndoshta ka nevojë për të saj parime, është një nuk është një bashki mund që keqe që mund të kemi në gjithë Republikën. Ta një të kabim një fund t'il, për rekonstruksionin e bashkisë nuk është dhe momenti, dhe unë, kjo është me arsye me nështojë më për ta e një të pikë, për mos të kalujem sotë. 40 këshilltarët e pranishëm kanë votuar unanimisht për heqjen e pikës 4 nga rendi i ditës. Mbledhja ka vijuar me shkarkimin nga detyrat të sekretarit të këshillit, juristin Tragaj, i cili para largimit e ka cilësuar këtë votim politik. Njëherësh, ai ka kërkuar të pranishëmve të vlerësojnë interesin e bashkëqytetarëve, duke mos mbajtur qëndrime të diktuara nga vullneti politik i një njeriu të vetëm. Votimet në vijim politike që ju do bëni dhe do të servien si votime politike nuk do t'i shërbejnë asë qytetit dhe asë njërit nga ju. Do t'i shërbejnë interesat e një personit vetëm, interesat e një personit i cili
Unë uroj si qytetar që të ketë mundësi që të ndjeki jetën politike, për si profesionist e di që ka një hallë shumë të madhë në kokë dhe nuk do merret fare me këtë problem. E them këtë dhe bëja gjithë paranteze sepse ky këshill ka parë dhe këshilltarë që janë përjashtuar nga partia sepse kanë votuar banesë sociale. Sepse ky këshill ka parë këshilltarë që nuk kanë marrë pjesë për shkak të bojkotit partisë në votimin e ndihmës ekonomike. Luftën politike ju e keni brenda kësaj sale vetëm për ofrimin e shërbimeve më cilësore të komunitetit, duke vendosur drejt dhe objektivisht. Pas miratimit të pikave të tjera të listuara, e ka kërkuar fjalën kryebashkiak Jasako, e cila i ka tërhequr vëmendje pjesëmarrësve për të respektuar orarin e caktuar për fillimin e mbledhjes. Qytetari e parë Durrësit ka pasur edhe një përgjigje për kryetarin e Këshillit të Qarkut, Alfred Mullaraj, i cili më herët të referuar rikonstruksionit të ndërtesës së bashkisë, është prehur se mungesa e preventimit është treguese si keq informimit. Si kundër përgjigje, zonja Sako ka thënë ndër të tjera se kryetari Mullaraj nuk e njeh situatën në terren dhe nuk është në gjendje të përgjigjet mbi statistikat e dëmeve të shkaktuara nga tërmeti i 21 shtatorit. Në të njëjtën kohë, kryebashkiake ka rikthyer vëmendjen në pikën 4, e cila u hoq nga rendi i ditës me votim unanim në fillim të mbledhjes. Kryetari Këshillit të Qarkut është nga titullarët e qytetit tonë, i cili personalisht, jo vetëm nuk ka marrë pjesë në tërmet, po një në shumë keq të sot shfaqet shumë i sensibilizuar dhe mund të them që nëse disa prej jush janë përfshirë në tërmetin e Këshillit të Qarkut ka pas një rol zero. Më vjen mirë që sensibilizohet për tjerët, por sigurisht që sensibilizimi duhet të vjen nga vetja. Më që të da pyesnim sot kryetarin e Këshillit të Qarkut për statistikat, keni bindur që nuk është i përshirë fare në këtë. Unë falenderoj për analizën që i keni bërë pikave, por duhet lutesha shumë që orën 5 është mirë që të debatojmë, ose orari tjetër që do të lëmë, sepse dhe unë kam një agent të përtraktuar, agent që vjen nga ndërtesa e punës. Në doja këtu të ftoja drejtoreshën e shërbimit, drejtoreshën e buxhetit, lutem. Të lutem. Arsyeja është sepse kemi një fond i cili më ka ardhur 117.736.220 dhe kemi marrë vendimin në grup, meqense godina jonë është godinë në kushte pamjaftueshme për të punuar, edhe nga ana e tërmetit, po edhe nga ana e konstruktive, prandaj ftoj drejtoresh në buxhetit dhe drejtoresh në shërbimeve për bërë një pasionim të pikës 4. Nuk krijohet që ta kërkoj një gjë të tillë në rregullore. Kjo pjesë trajtohet në Komisionin për Katës, ka saktësuar Zoti Durmyshi, duke mos e pranuar kërkesën e kryebashkiakes për ndërhyrje në mbledhje të drejtueseve të dy sektorëve të autoritetit vendor që do të raportonin mbi arsyet se pse duhej miratuar fondi për rikonstruksionin e ndërtesës së bashkisë. Dhe as kërkesën e saj, e cila ka kërkuar informacion mbi kontributin e sekretares së sapo emëruar, duke argumentuar se pika 4 ishte hequr ka rendi i ditës në fillim të mbledhjes me votim unanim, dhe emërimi sekretares ishte bërë përsëri me vendim unanim të Këshillit Bashkiak. Kryetari Durmyshi ka deklaruar mbledhjen të mbyllur duke i ndërprerë fjalën kryebashkiake Sako, e cila vazhdoi të fliste. Po vendimi për komisionin në memorandum. Komisioni për katës u morën vendim për arsye të mos pranimit preventive projekteve, për sa i përket rikonstruksionit të dhënë kuaj bashkisë, pra gjithë jemi shumë hapur ti me ato ide nashë. Un kam një komunikim me email me ju që s'ka marr përgjigje. Po tjetër ke marr me vetë edhe me të tjerë. Kisha edhe një gjë tjetër. Sekretari i Këshillit Bashkiak mund ta thotë diçka për CV-n e vet dhe kontributin që ka marrë Partia Socialiste. Jo vetëm një kompetencë të sekretarit ose të Zoti kryetari i Këshillit Bashkiak, në trajnimin që u bë, dhe që ju nuk ishit prezent, kuptova që çdo antar i Këshillit Bashkiak, përfshirë dhe kryetaren, duhet të marrësh në konsideratë.
Largimi i kryetarit të Këshillit Bashkiak, Ani Dyrmyshi, është pasuar edhe nga anëtarët, duke i dhënë fund kësaj mbledhjeje që u shoqërua me debatet e tension nga të zgjedhurit të njëjtës parti politike, asaj socialiste.